Gjykata e Tiranës ka caktuar masën arrest me burg për 14 vjeçarin, e dyshuar si autor të vrasjes së bashkëmoshatarit të tij 4 ditë më parë në ambientet e jashtme të shkollës Fanoli në kryeqytet. Seanca, e cila zgjati rreth 30 minuta, u zhvillua në ambientet e brendshme të një spitali privat, pasi autori i dyshuar ka lënduar dorën dhe po merr trajtim mjekësor. Gjyqtarja dhe prokuroria i kanë shkuar në spital për t'i komunikuar masën e sigurisë dhe akuzat 14 vjeçarit, shoqëruar nga një psikologë dhe familjarët e autorit të dyshuar. Por minorenit ende nuk i është marrë zyrtarisht dëshmia as këtë të premte dhe pritet të pyetet në një moment të dytë kur të dalë nga spitali. 14 vjeçari ka dëmtuar ligamentet e dorës gjatë konfliktit të ditën e ngjarjes dhe sipas mjekëve ka nevojë për trajtim mjekësor. Pas shërimit ai do të shkojë direkt në qeli. Të njëjtën, prokuroria e Tiranës a shpërsoi akuzën për autorin nga ajo e vrasjes me dashje ndaj të miturit në vrasje në rrethana cilësuese, ndaj minorenit rëndon edhe vepra penale, prodhimi, mbajtja pa leje e armëve të ftohta. 14 vjeçari u arrestua një ditë pas ngjarjes në spitalin privat dhe që prej asaj dite monitorohet dhe ruhet me policë në ambientet e spitalit ku prokurohet për plagën që mori gjatë konfliktit. Të paktën 12 vite heqje lirie është maksimumi i dënimit që mund të jepet nga një gjykatë sipas kodit penal, nëse autori i krimit është nga 14 deri në 17 vjeç. Aplikimi i dënimeve me burgim për këtë moshë bëhet vetëm nëse vepra penale e kryer parashikon një dënim me minimumi 7 vite heqje lirie. Përcaktim ky që në rastin e vrasjes së nxënësit të shkollës Fanoli plotësohet, pasi vepra e kryer kategorizohet tek më të rëndat. Vrasja e adoleshentit ndodhi 150 metra larg shkollës 9-vjeçare Fanoli. Të dy si viktima dhe autori ishin nxënës të kësaj shkolle. Pak minuta pas krimit në rrjetet sociale, autori ka treguar me krenari thikën me të cilën vrau bashkëmoshatarin.